Në zgjedhjet e vitit 2021 në Shqipëri, administrata shtetërore u keqpërdor nga qeveria në funksion të zgjedhjeve parlamentare. Në raportin për të drejtat e njeriut në vendin ton për vitin 2022, Departamenti Amerikan i Shtetit thekson se mazhoranca angazhoi degët e pushtetit qendror dhe atij lokal për të ndikuar në rezultatin e votimeve, ndërsa ceket edhe përdorimi i palishëm i të dhënave sensitive personale. Sipas misionit ndërkombëtar të vëzhguesve, megjithëse zgjedhjet në përgjithësi ishin të organizuara mirë, Partia në Pushtet siguroi avantazhe të rëndësishme nga fakti të qenit në kryet vendit, duke filluar që nga kontrolli mbi administratat vendore deri tek keqpërdorimi i burimeve administrative. Raporti thekson gjithashtu mangësitë me pavarësinë dhe integritetin e gjyqësorit, ndërsa vlerëson përparimin në procesin e vettingut në drejtësi. Ndonse kushtetuta parashikon gjyqësor të pavarur, presioni politik, frikësimi, korrupsioni dhe burimet e kufizuara e penguan gjyqësorin të funksiononte plotësisht, në mënyrë të pavarur dhe efikase. Megjithatë, qeveria vazhdoi të zbatoj procesin për monitorimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, duke shkarkuar ata me pasuri të pashpjegueshme ose lidhje me krimin e organizuar. Dash ngre dhe shqetësimin për nivelin e lartë të korrupsionit në vend, duke përmendur edhe përfshirjen e partneriteteve publike-private. Korrupsioni në vitin e kaluar ishte i pranishëm në të gjitha degët dhe nivelet e qeverisjes, përfshirë edhe prokurimin publik dhe partneritetet publike-private. Të tjera pika problematike që raporti nxjerr në pa janë tentativat për blerjen e votës, mungesa e medjave të pavarura dhe korrupsioni i vazhdueshëm në organet e zbatimit të ligjit dhe në institucionet lokale.